18 nga 700 student janë përgjedhur si fitues të programit Discover Vodafone. Sot zhvillohet faza e fundit e përgjedhjes për të cilën drejtoresha e burimeve njerëzore të Vodafone Albania, Kristina Samoulada, tha se programi Discover Vodafone është një mundësi e mirë që u ofrohet të rinjve që duan të bëjnë karrierë të suksesshme. So it is with great pleasure that Vodafone Albania for the 6th year. Çdo vit Vodafone rekruton të rinj të talentuar për të bërë pjesë e stafit ton dhe është fantastike të shohësh se si këta të rinj punojnë fort për të ndërtuar një karrierë të suksesshme për të ardhmen e tyre. Jam shumë krenar për stafin ton. Fal këtij stafi ne jemi lider në treg jo vetëm në fushën e telekomunikacionit, por edhe lider në praktikat e nxitjes së zhvillimit dhe punësimit. Discover Vodafone është një prej skemave më të suksesshme në këtë drejtim. Ndërsa Elona Kollari, menaxheri e rekrutimeve në Vodafone, tha se të rinjtë përzgjedhur, në varësi të interesit që do të kenë për të kualifikuar, mund të fitojë një vend pune në pozicione shumë të mira, jo vetëm në Shqipëri. Ne do të japim atyre mundësinë që të përzgjidhen për të marrë pjesë në graduate program, për 2 vite të punsohen nga Vodafone dhe nëse janë suksesshëm, të kenë mundësinë të shkojnë në Columbus program, në Vodafone Group, në një kompani tjetër, ku do të përzgjidhen për të punuar në një pozicion me përgjegjësi më të larta, ato që quhet bigger broader role. Dhe në qoftë se janë suksesshëm dhe aty, do të kenë mundësinë të kthehen në një pozicion managerial ose në Vodafone ose diku tjetër, në një kompani tjetër të Vodafonit. Prej vitit 2010 është prezantuar në Shqipëri por dhe në vendet e tjera nga Vodafone Albania, një skemë veçantë zhvillimi për të rinj dhe të sapo diplomuarit. Nën fituesit përfundimtar të këtij projekti do të lidhin një kontratë 2 vjeçare punësimi me Vodafone Albania. Në disa sektor të ndryshëm të telekomunikacionit. Vodafone Albania është një prej kompanive shëmbull për iniciativat dhe programet që synojnë nxitjen e zhvillimit dhe punësimit të rinjve. Discover Vodafone është një prej të shumtave programe që kompania organizon çdo vit në këtë kuadër.